ta përfshim dhe Paskalinon, se ne të gjithë në një farë mënyrë jemi paksa të paqartë. Lidhur me, mos gabojm, janë dy, që ta kuptojmë fillimisht, janë dy projekte të ndryshme, pra rehabilitimi i parkut është më vete, apo jo? Ta të rebrim gjitha minuta të asjaroj, sepse aty në studio po thuen shtifaket pa vërtetat. Dhe më gjenë kej që këto po citohet nga goja agenti që shobanis, dhe e do në shumë mirat dokument planifikimi që ju e paraqit të aty, këtë është publik të faqen të agjensisë komtare të planifikimi i teritorit, e publik të shikoj qdo specialisti fushës apo qdo person që e që interesuar, aty atë gjitha transparente, ku ndërtohet, si ndërtohet, që pa ndërtohet, nuk ka asë ndërtim në parkun e Drilonit. Jo, mes Drilonit dhe Tushemishtit, tha Çela, aktivisti. Mes Drilonit dhe Tushemishtit, që është përsëri një zonë afër fshatit Tushemisht, ka një brez buferik 40 metra që nuk ka asnjë ndërtim, dhe pas këtij brezi është një zonë afër fshatit Tushemishtit, ku lejohen zhvillime turistike me intensitet 0.7. Po i pyes pa agentin urbanistin që është specialist. Si mund të ndërtohen pallate me intensitet 0.7, për shqitje si prendon ai, dhe absolutisht në funksionet e lejuara, pra të zonë nuk ka objekte banimi, por ka hoteleri turizm. Si mund të ndërtoj një palat me 2007, me një brez të mbrojtur 20 metrë nga shëtitoria, pra të lutën, genti më përgjith, në qëse me 07 intensitet mund të ndërtoj në palate, dyde në 4 kate, sa janë aty. Paskalino, mund të të kërkoj të afrohesh pak, sepse me thëtë drejtën nuk të të gjojmë mirë. Mund pak fare, të lutëm, të aprovojmë. Dhe tjetra, u përmëdhë që në kodrat e Tushemishtit do ndërtohet. Nuk është e vërtet, në planin e detajuar që është zonë e rësisë kombëtare, i paraqitohet qartë që është zonë natyrore. Zonë natyrore që nuk ka asnjë ndërtim. Tjetra, në parkun e Drilonit, duhet të ngrihet zëri për para se fillon të investimi, pasi ka qenë një zonë e degraduar, ka qenë një zonë plot në makina, ka qenë një zonë ku uji aty ishte vazhë ka përritën e trotës, dhe çdo gjë ishte e degraduar. Sot, çfarë po ndodh? Është bërë një projekt shumë profesional nga një studio nga më të mirë njohurat për landscape, që është studio portugeze pra. Po. Projekti është shumë i kujdesshëm për ruajtjen e mjedisit. Nuk ka asnjë ndërtim, ka rehabilitim të brigjeve, ka pastrim të gjithë shtratit të ujit që nuk ishte pastruar prej 50 vitesh. Po flisni për, po flisni, më fal, që ta kuptojmë qartë, po. Për Drilonit. Po pra, po flisni, po pra, po flisni për projektin që financohet nga Fondi Amerikan i Zhvillimit. Apo jo? Po, janë një vetë të kupt. Mbeturina që janë zjerë nga shtrati i ujit. Është eliminuar plotësisht hyrja e makinave në park. Janë edhe vjetra pemë të reja që do të mbillen në park. Nuk është prerë asnjë pemë nga projekti, pra ato pemë që pretendojnë janë prerë nga zonat e mbrojtura pasi kanë qenë plepa të degraduar. Po, si të shikoni edhe në video, po kthehet në një hapësirë, në hapësirë parku me të gjitha parametrat e një parku bashkëkohor, dhe tjetra që dua të theksoj, të fishohet sipërfaqja e parkut.